Banorët e fshatit të Ril në Lezhë janë zgjuar nga një shpërthim i fortë që ka tronditur zonën në orët e para të mëngjesit të së shtunës. Sipas të dhënave paraprake, lënda plasëse është vendosur në derën e një banese dykatëshe në pronësi të Mirashit. Në momentin e shpërthimit, brenda shtëpisë ndodheshin ai dhe bashkëshortja e tij, të cilët kanë shpëtuar pa lëndime, ndërsa janë shkaktuar dëme të konsiderueshme materiale. Pronari i banesës ka deklaruar se u zgjua nga shpërthimi i fuqishëm dhe se nuk ka dieni për ndonjë kontakt që mund ta ketë çuar në këtë ngjarje. Në orën 13 natës më kanë vënë dinamitin të dera, kanë rrezikuar jetën e familjes. Gjitha pajisjet e gjanat me derë blinduar, gjitha i kanë hidhur në erë. Derën sipër e tjegullat lart e komplet gjanë. Nuk më shkon mendja te kurkush, te kurknja. Unë për natë rri me shok, dal veç që është asgjë gjë, humor. Nuk kena probleme, 0. Me grua, fëmijët i kam jashtë. Po, një 200 metra nga këto, i ka ndodhur para 2 javësh një shokut, një fshatarit tim. E njëjta gjë. Pa ai s'ka kanë shtëpi fati vet, ka kanë në Itali. I baj thirrjes gjithkujt që drejtësia baj punën e vet. Grupi hetimor ka nisur menjëherë punën për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes për shkak se banesa nuk ishte e pajisur me kamera sigurie. Hetuesit po verifikojnë pamjet e kamerave të bizneseve dhe objekteve të tjera në zonë, me shpresën për të identifikuar autorët. Njëkohësisht po kryen ekspertiza për të përcaktuar dhojën dhe sasinë e lëndës plasëse të përdorur për këtë atentat. Ngjarja ka rikthyer shqetësimin në zonën e Rilës, pasi bëhet fjalë për rastin e dytë brenda pak javësh ku një banesë sulmohet me lëndë plasëse. Më herët një shpërthim i ngjashëm u regjistrua në banesën e Tom Çungut, një emigrant që jeton në Itali. Edhe ajo ngjarje mbetet ende pa autor, ndërsa policia po heton nëse mes dy rasteve mund të ketë lidhje. Autoritetet vijojnë punën për identifikimin e personave përgjegjës për zbardhjen e plotë të motiveve.